ama nuk do të dalë përpara deputetëve të opozitës, sepse çdo gjë që ai do të thotë rreth kësaj çështje, ku është në hetim, do të përdoret kundër tij në këtë proces që është së bashkuara. Nuk do nuk përdoren ato çka ka deklaruar mediatikisht zoti Rama për këtë çështje? Sigurisht deri tani ka thënë kam takuar. Kjo dihet dhe nuk e ka kapërcyer me te. Ai po është këshilluar mirë dhe po respekton deri tani këshillat. Njëri emri të cilët rezulton 14 herë në një akt akuz dhe vërtet me drejtësi, çështë që është akoma duke u hetuar. Jo vetëm ai, por edhe ministrat e tij, por edhe zyrtarët e tij, për para publike, për pronë publike, për koncensione publike. Por gjithë këto para me një, ne themi një oligark rus, i cili ka qenë agent i shërbimit i KGB-s. Pra ka spionazh, ka para të paligjshme, ka ndikim të paligjshëm të përdorësh ti për të hetuar opozitën, siç është rasti që e ka sugjeruar agenti për të hetuar Zotin Basha, dhe në këtë rast ka edhe një dy standardizim të drejtësisë në Shqipëri. Dy gazeta kanë shkruar për të nisur hetimin ndaj Zotit Basha. Ka qenë gazeta janë drejtën e tyre, gazeta MAP dhe Express, por këto kanë shërbyer që prokuroria ta marrë në konsiderat kryesisht për të nisur hetimin për Zotin Basha. Po këtu që shkruan gjithë media globale, vendase, amerikane, gjermane, holandeze, franceze, angleze, të gjithë mediat kryesore të planetit shkruajnë për një dosje konkrete, atëherë ishte më tepër çështje mediatike, këtu kemi dosje konkrete,